më të rënduar dhe më të izoluar se çka Edi Rama në pushtet nga një anë, me Zotin Berisha që sa vjen edhe të kurët nga anë tjetër, unë shikoj një qeveri teknike e cila ka do ketë vetëm tre detyra. Do ketë detyrën e përkrajës së luftës kundër korrupsionit të drejtësisë, një, dhe sidomos krijimin e një sistemi të ri zgjedhor, domethënë të çlirohet se ai ka kapur dhe partitë. Prandaj neve kemi ngelur vetëm në 2-3 euro. Kur flasim për PD neve dhe po tha Berisha jam shumic, po tha Basha jam shumic, po tha Rama unë kam votat dhe po të shikosh s'ka debat. Këtë gjithë këtë shpërthim ngjarish. Apo jo? Gjithë të shpërthim ngjarish dhe debati bëhet vetëm mes këtyre. Vetë pse se kshu është ndërtuar që në 2008-ën. Dhe kjo do të çliroj dhe partit, por sidomos duhet të çliruar vota, sepse duhet të çliruar sistemi zgjedhor, sepse tashmë ju ti ke marrë kandidat të ri në studio, për shembull po zënë voj Nisma Thurje. Nisma Thurje mund ta kishte një deputet që legjislaturën me një sistem tjetër që në legjislaturën e kaluar, po ai deputet apo dhe ne mund të dalim, e ke parasysh dhe të marrim 12.000 vota. Po, ai deputet, ata deputet, ata ndryshojnë, jo thjesht balanca parlamentare, po ndryshojnë frymën e parlamentit. Apo jo, po se këta e kanë bërë bipolare dhe shumë konfliktuale dhe që po prodhon më asgjë. Dhe projekti perëndimit në dijenin time është rruga penale paralelisht me krijimin e një qeverie teknike, e cila do mbështes reformën në drejtësi dhe sidomos rrugën penale të spakut dhe do ndryshoj komplet sistemin sepse u vërtetua që është shkatërus. Ne kemi parë, domethënë, zgjedhjet asnjëna as bëhen.